Mirë, do të shkojmë tani në një intervistë drejt për drejt nga Podgorica me deputetin e sapo zgjedhur shqiptar atje, zotin Genci Niman Begu, i cili u zgjodh dje deputet nga lista shqiptare. Përshëndetje, zotin Niman Begu. Përshëndetje, edhe juve një korrigjim i vogël, jemi në Ulqin. Në Ulqin, po, ju kërkoj qendra e shqiptarëve. Po, qendra e shqiptarëve. Zoti Genci, çfarë do të thotë kjo fitore dje? Në dy lista, le të themi, ishin shqiptarët në Malin e Zi, ndryshe nga të tjera, do të jenë 3 deputet në total, mos gaboj. Sistemi zgjedhor në Maltezi është i tillë që pakicat, të cilat janë më pak se 15% në shtet, nëse nuk e kalojnë 3%-in, e cili është censusi, listat e tyre bëhen 1. Dhe dy listat tona kanë prodhuar 3 deputet. Për arsye që lista e forumit kishte më tepër vota se ne, ato kanë marrë 2 deputet dhe 1, domethënë këto janë 3 deputet në një mënyrë të përbashkët. Dhe unë i kam uruar edhe forumit shqiptar, edhe përpos akuzave që kishin në një kohë të kaluar, por me këtë rezultat vërtetohet vendimi që lista yne ka bërë, ne i kemi thirrur të dalim në një listë të përbashkët. Por si të qoftë, tani besoj që do të ke me këto 3 deputet, është edhe një deputet i cili për zgjedhjen e tij personale fatkesisht është pozicionuar në listën e zotit Gjukanovic, e cila për fituesit e zgjedhjeve është që pa pranueshme për bisedat të koalicionit, do mund me numër më të madh do mund të bëjmë gjëra më konkrete dhe të vazhdojmë këtë politikë të përmirësimit të situatës së shqiptarëve në Maltezi më tepër. Kështu që këto zgjedhje kanë rezultuar me disa procese i kanë konfirmuar. Është proceset që partit që ishin në qeveri të tanishme dhe u theqin qeverisjen, këtu a kam dikur për zotin Gjukanovic deri në vitin 2020, apo Abazovic i cili ishte në këto 3 vitet e fundit, si zëvendësu ministrë apo kryeministrë, është treguar që politikat e tyre e kanë shtyrë popullin që mos të dalin në zgjedhje. Dalje ishte shumë e ullët, dhe nga ana tjetër, subjektet jo parlamentare kanë hyrë në skene politike në Maltezi me 30% të votave, që tregon një ndryshim, do të thoja, tektonik në skenën politike të Maltezi. Si do shfrytëzoni ju votën dhe kolegët tuaj për të drejtat e shqiptarëve në Malin e Zi në këtë legjislaturë? Por ne do të vazhdojmë politikat e drejtanishme të përmirësimit qoftë gradual, qoftë me një hershëm të kërkesave tona. Është një rezultat i mirë edhe për pakica tjera. Kroati apo kroatët do të rikthehen në komendin e Malit të Zi, pas një sabotazhi të cilin e kishin ato në vitin 2020 dhe ishin jashtë. Ai sabotazh ndoshta ishte edhe përpjekje e politikave pro-sërbe atëherë, sepse ato ja krijuan listën e dytë, e cila ka marrë numrin, nëse më kujtohet sakt, 350 vota, por 350 vota, një numër fare i vogël, ato mbeten jashtë kuvendit. Bosnjakët, nga ana tjetër, kishin një ngritje edhe 33% të numrit të votave, por në këtë dalje të ullët, ato do të pozicionohen subjekt mjaft i fuqishëm me 6 deputet në Kuvendin e Malit të Zi, dhe këto 10 deputet, se kemi marrëdhënie të mira, ne kemi ngritur një platformë të përbashkët që nga viti 2012, dhe besoj që si 10 deputet koordinuar, në një mënyrë me interesat të përbashkëta, do të paraqesin një shtyllë shumë të fortë për vazhdimin e rrugës pro-europiane dhe pro-atlantike të Malit të Zi. Pra në total do t'jen 6 deputet shqiptar, duke përfshirë edhe nga partia Ura dhe nga partia e Gjukanovicit? Jo, duhet të korrigjoj, 3 deputet shqiptar. Listat autoktone shqiptare, si pas ligjit zgjedhor, prodhojnë 3 deputet shqiptar. Shqiptar etnik në listat tjera, nuk, vazhdimësisht nuk kanë punuar në njëjtën frym me ne. Ato ishin kundërshtar tonë. Kundërshtar tonë politikë vite me radhë, dhe kështu ato, më falni të shpjegoj, dhe ato sigurisht nëse duan të mbështesin politikat tona në një
fatmesëm, atëherë mund të deklarohet qartësi që ka 6 deputet shqiptar. Zotin Iman Bengu, po mbështetjen nga Tirana, nga Prishtina zyrtare, keni pasur këto vitet e fundit, pra edhe shqiptarët malinezi, jo vetëm ju si përfaqësues? Mbështetje nga politikat zyrtare të Shqipërisë dhe të Kosovës, unë jam shumë në koordinim apo në një bashkëdialog, sepse mendime dhe vendimet i marrin vetë, po sërish me qeverisjen e Kosovës dhe do të thoya Ministrinë e Punëve të Jashtme të Shqipërisë, kemi takime të cilat i takojnë takimeve bashkëpunimit normal në mes të subjekteve politike dhe në këtë frym, por do t'ju përkujtoj që zotri kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në vitin 2020 i ka japë mbështetje publike zotit Gjukanovic. Ajo na dëmtoi shumë neve si pozicionim politik, sepse populli mund të mendoj që nuk janë të nevojshëm subjektet kombëtare shqiptare, por mund të votoni subjektet promalazeze apo nesër dhe prosorba nëse keni ndonjë shqiptar në listët e tyre. Kështu që unë i gëzohem çdo ngritje të ndërgjegjes së politikës zyrtare të Shqipërisë që të kuptoj bashkëpunëtorët e parë në Maltezi duhet të ketë subjekte politike shqiptare. Nuk ndodh rasti që të vi kryeministri i Kroacisë dhe mos të takohet drejt për drejt me së pari me kroatët në bokën e Kotorit, ku ato janë numër më të madh, dhe pastaj të takoj zyrtarët në Podgoricë. E qartë. Zotin Iman Begu, tashmë nuk është e qartë, aty duhet ketë koalicion që të formohet qeveria e re. Në rast se do të duhen votat e 3 deputetëve pra të listës shqiptare, për këtë do të shkojtë? Por shqiptarët sigurisht do të përkrahin politikat pro-europiane. Zotri Spahiç dhe subjekti ti cili sigurisht do të marrë mandatin për të formoj qeveri, aja shprekur qartë për vazhdimin e politikës pro-europiane. Politikat e tia në gana tjetër janë politikat të cilë kënë fituar në bështetjen e votuazve me antë programit ekonomik. A i premton një rritje pagash mesetare, rritje rrogash minimale në afat shumë të shkurtër, në afat një vjeçar që rroga mesetare në Maltezi do bëhet 1.000 euro. Edhe përpos dyshimit si do të realizohet kjo ngritje, duke si ngritje administrative, këto janë elemente kyç si ato kanë ecur drejt ka që numrit të matë të votave në mbështetjes që kanë marrë. Gana tjetër, subjektet që ishin në qeveri, deri tani ato kanë rënje edhe në mandate, edhe në vota, dhe por shihet korniza e cila mund të krijohet, kornizë pro-europiane, por si do qoftë, do të rispaj që shprekur, së paku kënd nuk e ka të pranoshëm për biseda koalicionit, e këto është partia e Zotit Gjukanovic dhe partia e Abazovicit. E qartë. Mirë, Zoti Genci Niman Begu, të falenderoj, të uroj suksese në detyrën tuaj në shërbim të shqiptarve në Malin e Zi. Ishte kënaqësi dhe falenderit.